Urdhëro, janë të tuat. Faleminderit. Forca, fati qoftë me ty. Por minimalisht 1000 euro i ke të siguruara. Gati, fillojmë. Deri tani ke vetëm 80.000 dhe në momentin që nuk është bërë 1000 euro, ti ke mundësinë e një pete tjetër. Katër peta për ty. Urdhëro. Deri tani e 80.000 të shohim, le të ndodhë çudia. Forca. 50 të tjera. Are 50, 50, 20, 1300 euro. Eja i dashur, 130.000 lekë të reja. Mirë. Super peta, 1300 euro.